kur flet me të përshtypjen e një njeriu që nuk ka frikë, e një njeriu që mund të ketë bërë veprime të dyshimta në jetën e tij, por është aq i ndërgjeshëm sa mund të thotë duke të parë në sy, po unë e kam vrarë atë njeri. I njohur për arratiset e tij spektakolare, me helikopter nga burgje të sigurisë lartë, madje një herë nga kori dhalosi, Alket Rizai ka marrë gjithmonë vëmendjen e të gjitha mediave, si në Greqi po ashtu dhe në Shqipëri. Alket Rizai konsiderohet si një nga personat më të rrezikshëm në Greqi. Në vitin 2006, ai në bashkëpunim me kriminal të njohur grek, arriti të arratisë nga burgu më i sigurt, ai i Korridhalosit, duke përdorur helikopter. Arratisja e parë stilit hollywoodian u kryen më katër qershor të vitit 2006, ideuar nga Nikos Paleokostas, vëllai i një kriminali me famë Vasilis Paleokostas. Ai akuzohet për krijimin e një organizate kriminale, vrasje, plagosi pengmarrje dhe tentativa vrasje. Alket Rizai ka lindur në ballë të Malakastrës, ku ka jetuar deri në fundin e viteve 90 dhe më pas emigroi për në Greqi. Në shtetin fqinj, ai u dënuar për vrasjen e një qytetari grek, sipërmarrësi Thanasi Koroptius, për të cilin dyshohet se kishte lidhje me të dashurën e tij ruse Oksana. Ngjarja ka ndodhur më 3 maj të 2003-shit. Autorët e rrëmbyen të riun dhe mtenën në një makinë e dërguan në pyjet e zonës Atikës, ku dhe ekzekutuan më pas zhdukën kufomën. Por kush është Alket Rizai? Alket Rizai ka lindur më 24 maj të vitit 1978 në Balç. Në moshën 16 vjeçare, u largua për në Greqi për të punuar. Ai ishte më i vogël i tre djemve dhe ka qenë një fëmijë i bindur. Kishte një pasion të veçantë, të cilën ndoshta mund ta shndronte në profesion, nëse ardhmja e tij do ishte ndryshe: elektronikën. I zbërthente pajisjet elektronike dhe i montonte sërish që në moshën 10 vjeçare. Vitet e para të fëmijërisë Alketi kalon në fshatin Kalenj, te dajet e tij. 6 vjeç është kthyer në qytetin e lindjes për të nisur klasën e parë. Shkollën e mesme nuk e ka përfunduar dhe është larguar për në Greqi. Alketi përveç gjuhës shqipe flet 5 gjuhë të huaja. Pas arratisjes në burg në vitin 2006, Alket Rizai dhe Nikos Paleokostas u kapën shpejt, ndërkohë që Rizai kthehej në gjykatë për të dënuar me 25 vite burg. Ajo në një mënyrë teatrale i holli krahët rreth tij. Kur askush nuk po shihte, ajo i futi një orë misterioze në xhep. Për orë që po shihnin kamerat e sigurisë, ai mëngjes ishte si çdo mëngjes tjetër. Paleokostas po bënte palestër dhe Alket Rizai po përzgjidhte fituesin në një lojë me baste. Në orën 3, e dashura ti telefonoi në orën celular që ishte futur në xhep, kur ishin në gjykatë. Ishte momenti. Sirena e urgjencës në burgun e Korridhalos nisi të vajtonte si një violinë, ndërkohë që rrohet urdhër të burgosurit të futeshin brenda. Ishte ora 3:45, një ditë përpara se gjyqjit të nisen ndaj Paleokostas. Sipër në qiell, një rrohe nga kulla po ndjente zhurmën e elikave. Kur helikopteri u ul në krahun e djathtë të burgut, rroja kapi automatikun dhe i ra alarmit. Nuk kishte një stërvitje. Këtë herë, ata duhet të qëllonin për të vrarë. Helikopteri ishte rrëmbyer, por ky rast ishte ndryshe, sepse mungonin vëllezërit Paleokosta. Sepse po të ishte njëri nga vëllezërit në arratisjen e dytë, gardianët nuk do guxonin të qëllonin mbi të, sepse e dinin se sa të tmerrshëm ishin ato dhe dinin se çfarë i priste. Pra këtë herë, Alket Rizai ishte vetëm, dhe kjo arratisje dështoi. Më pas Alket Rizai, në 17 mars të vitit 2013, bën një tjetër tentativë. Ai merr peng 5 gardian burgun e Malendrino dhe tenton të arratiset nga ky burg. Ai kishte siguruar në qelinë e tij eksploziv dhe armë të tjera. Pas një operacioni policor në atë kohë, ai u dorëzua pas 24 orësh. Ndërsa më pas Rizai përpara gjykatës, pasi nuk kishte ndërmend që u bënte keq gardianëve. Nuk kisha si qëllim t'ju bëja keq. Të gjithë të burgosurit duhet të kenë të drejtë lirie, aq sa mos të dëmtojnë lirinë e tjetrit, kishte thënë Rizai në gjyq. Ai më tej u justifikua se ishte nën efektin e drogës, kur krejo pengmarrin. I pyetur nga prokurori për tentativën e mëparshme pas arratisjes me helikopter, Rizai tha se herën e parë u burgos në mënyrë të padrejtë. Nuk jam as shenjtor dhe as djalli. Ju boni së doni, për pas një viti e gjysëm do këmë dalë që këtu, ka thënë Rizai. Alket Rizai është dënuar për vrasjen e 3 persona, 2 tentativa arratisje, si është dënuar dhe për trafik droge. Dërsa në vitin 2016, një tunel 10 metra i gjatë ka hedhur hije dyshimi për një tjetër arratisje nga burgu në Greqi, Alket Rizai. Këto ishin dyshimet e para të policisë greke, pasi tuneli ishte grëmuar në katin e tualetit pranë qelisë Alket Rizai. Autoritetet e burgut do mogu në Greqi janë alarmuar pasi zbuluan një tunel 10 metra të gjatë,
me diametër 50 cm që ishte hapur në përmuret e këti burë. Tunelet ishe ngërmuar në kadrin e tualetit, pra në qelisë e Alket Rizait. Me gjitha të nga hetimet nuk ka një version konkret, nësa arratisa ishe planifikuar nga Alket Rizait. Lidhur me këtë rast, u hapën hetimet për të përcaktuar planin dhe personat përgjegjës.